Sfida vllaznia Partizani përveç emocioneve të dhuruar në fushën lojës emocione më të mëlla i ka patur në fillimin e saj. Atëherë kur shoqata e basketbollit të Vllaznisë organizoi një ceremoni shumë domethënse me rastin e 80 vjetorit të lindjes së mirë të madh të basketbollit Shkodran Llati Shqiptare në atë Radoja, duart trokitë e publikut kanë bërë që në sytë profesor Radojës të rrjedhin lot e padyshim që emocionet kanë qenë të mëlla. Presidenti i Vllaznisë Alban Xhaferi i Partizani Dagim Fagu dhe sekretari i Federatës së Basketbollit Kora Blazani i kanë dhuruar legjendës së basketbollit disa kujtime të bukura. Vetë Radoja në pronicim të shkurtër për mediat, për mes emocionit të mëlla ka falendëruar të gjithë për vlerësimin e bërë. Falenderoj të gjithë për këtë respekt që mbajnë mua sot. Nuk do të zgjatem, me qenë se jena në prag fillimit ndeshje. Ju falenderoj të gjithë që më kanë nderuar sande në këtë ceremoni të thjeshtë. Më kanë shumë emocione edhe lot tek ju. Në sport vetëm emocione ka. Që si unë jam shumë i prekur në anë emocionale sande, me gjithë atë edhe herë falënderime të gjithëve, të gjithë këtyre tifozave që na kanë ndjekë gjithmonë edhe që vazhdojnë të na ndjekë. Mbrëmja së shtunës padyshim që do mbes gjatë në kujtesën e këtij kolosi të sportit Shkodran Llati Shqiptar, një ceremonie e thjeshtë por shumë domethënse, por për të cilat emrat e tillë kanë shumë nevojë sepse i bën të ndihen mirë dhe të vlerësuar për atë çfarë kanë dhënë në karrierën e tyre.